Guys, unë jam një njeri që nuk besoj të syri i keq. Me gjitha të, më duhet ju pyes se çfarë mendoni që është mas gjithë sorry, mas gjithë orëve të gjata me punë, smundjes, lodhjes, sërumeve, xhirimeve. Kam ngelur jashtë shtëpisë, nuk kam çelës, e kam harruar brenda. A është ky sy i keq?